këtu, këtu sem ta këtu. Jeni nëse më lejon. Se njerëzit kanë opinione të ndryshme. Pra, nëse ti kush mendon që s'paku po bënoi punë të mirë, nuk duhet ta thotë që. Kështu ky është diskuri. Mbështeteni, mbështeteni s'paku. Po vetëm një, ka njerëz që nuk mendojnë që nuk punon mirë. A mund ta them? Nuk duhet të jenë të lirë ta thonë? Mund ta them këtë. Sepse kjo historia që thoni jemi në diktaturën e gjykatave, jo diktaturën e gjykatave. Diktaturën e ligjit. Se ligji mund të jetë i hidhur me njërin apo tjetrin, do duhet të ulim kokën. Po mirë, po flasim për interpretim të ligjit, se as ti nuk do të ktheshin përgjigje nëse duhet ishin prova të komision. Pse s'më ktheni përgjigje? Ma bëj pyetje ti apo përgjigje? A duhet kishin ardhur prova të folin te komisioni mandate prova për Sali Berishën, se ju nuk pranoni përgjigjeni, qëndroni mbi rreshta të gjithë dhe nuk merr përgjigje asnjëri. Mos di konkluzione se më ke përballë. Dhe më që më bëre pyetje. Më që më bëre pyetje, më që më the edhe jurist, po. Në komisionin e ligjeve ka ardhur një kërkesë për heqjen e imunitetit, po e bëj të thjesht, pra për dhënien e autorizimit. Dhe ka ardhur me këtë kërkesë, kjo është publike tashmë, dhe ka ardhur kjo kërkesë për një shkak të thjesht, për shkak të mosbatimit, të vendimit të masës më pashme, si pas kodit të procedurës, kur nuk zbaton një masë që gjykata ta ka dhënë më parë, prokuroria vjen me një kërkesë për një masë më të rëndë. Dakor? Po për çfarë? Kjo është. Ja pra po ta themo. Jo, po kjo është. Një minutë fare, një minutë fare. Ata kanë deri në fund që jeni në emisionin tjetër më sot, s'po dhe përgjigje. Jo, ja pra. Dhe prova që ishte aty, po. Përse ky është prapë interpretim? Po, jo, duhet themeli prapë. Jo, nuk duhet. Pse jo? Duhet vetëm kjo. Ligji pra. Po, po pra ligji po them. Ma dëgjoj deri në fund. Po. Me kaq njohuri sa un kam në ligj. Po të cek ato i kesh. Të cek. Dhe prova cilat ishin? Një, ka një vendim gjykate të dhënë për masën, cila ishte masa? Masa detyrim paraqitje dhe rinj pasaportë. E para. Kishte shkelje të kushtetutës. A ka një provë e cila të provonte që nuk ishte respektuar masa e parë? Kishte. Jo një, tre. Dhe vetëm për kaq. Dhe cili është pozicioni që duhet të mbajë Këshilli i Mandateve, që në fakt nuk është gjykatë. Nuk është gjykatë. Është politik. Atë që ka mbajtur qendrimin politik edhe dhe në rastin e Samir Tahirit, dorën, asnjë imunitet. Kjo ishte gjithë historia. Besoj i këta që në rastin e Samir Tahirit ama, erdhën prokurorët aty, ju njohën me fakt. Edhe në rastin e Ahmetit. I lat aty, bashkë me Elisabetën, bashkë me prokurorin Lori Astari. Në rastin e aty, kemi qënë të gjithë, se nuk është... Jo, ju s'keni qenë asjeri nga ju s'ka qenë. Po, kemi qënë, komision një, shikoni që këtu nga studiot. Ne kemi qënë punëton këtu. Po, ju them, është dhe qëndrimi që kemë mbajtur ne në atë kohë përfaqësues të opozitës, me që isha përfaqësues i opozitës, ishte kaq e thjeshtë. Çfarë kërkese të vi në atë kohë nga ishin krime të rënda, çfarë vjen përheqje imuniteti, dora jonë qëndrimi im politik ishte lartë. Të gjithë që nënshtrohen ligjit pa imunitet asnjëri. Dhe logjika dhe morali kërkon të njëjtin qëndrim të mbash. Si kur e është në bacën tënde, edhe në bacën e kundërshtarit. Ky quhet integritet. Duhet të shkojnë në vetëm diçka duhet të shkojnë. Me këtë standard që ka vendosur drejtësia sot, ndoshta opozitës, përfaqësuesit e opozitës nuk u vjen mirë tani. Unë di të them vetëm kaq. Ata të cilët janë mërzitur më shumë është majoranca. Problemi këto se këto janë të spakut, janë. Këto janë majoranca. Do të them vetëm kaq. Këto janë majoranca më mërzitur. Me mas sigurimi detyrim para që të bëkim pasaportën nesër mund shkoj deri Tirana. Dhe mos llabit. Dhe mos llabit. Ti u mbyll, ti u mbyll. Apelin e shoj që në mas që është mërzitur për ta më. Jo, unë jam dakord me ty që Berisha nuk duhet të jetë më në mas sigurimi. Po premten rrezoj apelin prap kërkesën për të ndryshuar. Po sepse nuk ka shkuar dosja zyrtarisht në gjykatë Arjan. Kjo është argumenti që kishte dhënë gjyqtari Liran Oldashi. Duke qenë se nuk janë bërë prapësimet nga avokatët, nuk ka shkuar zyrtarisht, ka nuk e njohu si fakt të ri. Mendoj dhe unë jam dakord me ty që Berisha nuk duhet të ishte hetuar në arrest apo me mas sigurimi. Por tani nuk duhet tani në këtë fazë. Edhe unë jam dakord me ty që Berisha do të ketë mas. Me çojta Olan Balla. Unë nuk më intereson kush janë subjektet, kush ka çuar këtë. Mua personalisht nuk më intereson. Unë merr me pjesën e drejtësisë. Se kush është emri nominal? Ai do marrë 100 vota plus tani mandatin e shkolit. Kjo puna gjendona që është mërzitur majoranca me këtë. Më shumë, kam më shumë frikë se sa ju. Kur isha i vogël, unë gjoja histori nga gjyshja ime, në për vitet 45, 46, 47, thoshte, në thoshte babaj dhe gjyshi, thoshte 6 muaj janë këta komunistët se do vinë angloamerikanët në shpëtojnë.
Fatkesisht në ram vendi fundit ish komunist. Mos i kaq i sigurt Indrit sepse ju kanë ardhur ca shkresa nga taku në dijenin time opozitës. Në taktim përgjigjesh,